Qindra persona morën pjesë në një protestë që degradoi në dhunë, plaçkitje dhe zjarrvënie në Dublin. Njerëzit mbushën rrugët për të protestuar kundër sulmit në një shkollë të qytetit, si pasojë të cilit 5 persona, përfshirë 3 fëmijë, mbetën të plagosur, 2 prej tyre janë në gjendje serioze. Protestuesit pretendonin se agresori ishte një emigrant dhe nisën të brohorisnin parulla kundër emigrantëve. Kemi një fraksion të çmendur huliganësh të udhëhequr nga ideologji ekstreme dhe tendencën e tyre për të përfshirë në akte dhune. Ne po punojmë për të përballur me këtë dhunë dhe do t'i japim asaj goditjen e merituar. Policia reagoi dhe më vonë e situata u vu në kontroll, por gjatë manifestimit u regjistruan dhe akte dhune dhe forcave të rendit. Ndërkohë autoritetet kanë nisur një hetim mbi agresorin, identiteti i të cilit u zbulua, dhe ai është një shtetas irlandez.